Në krye të xhamis, flet një imam. Djalë i ri e hoxhi rrallë, më i ndëgjoni burra këto fjalë, sot po duhet diçka me ju thanë. Në xhami ma nuk muj me dalë, as në xhuma ma nuk muj me falë. Detyr kemi o pushkën me marë, mos jam syni ma xhamis, unë po i veshi teshat e ushtrisë. Kush ishte Jonus Zeinullahu, dëshmor i lirisë, si u vra ai, si u shkoi serbëve direkt e në fole dhe bëri një akt trimërie që tronditi serbët. Hoxh Jonus Zeinullahu, dëshmor i lirisë, heroi i Koshares, i quajtur ndryshe si Mit Sokoli shekullit të 21, Hoxh Jonus Zeinullahu u lind në rrethin e Vitis në 12 maj të vitit 1975. Shkollën fillore e kreu në vend lindje, kurse shkollën e mesme në Prishtinë, në medresen Alaudin, duke e përfunduar në vitin 1995. Fakulteti i drejtësisë në Damask të Sirisë ishte zgjedhja e tij për studimet e larta. Aktivitetin si imam e nisi herët, që kur ishte në shkollë të mesme, duke shërbyer në muajin e shenjtë të Ramazanit. Më pas, ka shërbyer si imam në xhami të ndryshme të fshatrave, Dobresh, Gadish e Kravariç, dhe në vendlindje në Skyfteraj. I përkushtuar ndaj besimit, por edhe ndaj kombit, që herët filloi të kishte telashe me policin serbe, e cila e ndalonte, e kontrollonte, edhe kur ishte duke shërbyer në xhami. Disa herë u arrestua në Viti e Gjilan, por nuk u mposht. Ati nuk i trëmbej syri, por vazhdonte në misionin e ti. Në xhami u fliste vazhdimisht besimtarve për vështirësit që po kaloni në politik, arsime kultur, për shkak të regjimit të Miloševićit. Ai u jepte kurajo të gjithve duke ju thënë se dita e lirisë po afronte. Hoxh Jonus Zeinullahu ishte pjesëmarrës në tubime të ndryshme në shumë qytete të Kosovës. Ai u bë shumë shpejt pjesë e UÇK-s duke mbledhur ndihmë për luftëtarët, edhe kur nisën bombardimet e NATO-s. Ai u bë pjesë e brigadës 138 Agim Ramadani. Në vendin e quajtur Rasa e Zogut, zonë e rrezikshme kufitare, në 5 maj të vitit 1999, Hoxh Jonus Zeinullahu sulmoi me bomba në duar bunkerin serb, duke vrarë shumë ushtar armiq. Ky ishte nga gjestet më heroike në historinë e luftës së Kosovës. Ai dha dëshmi me guximin e tij se jeta vazhdon edhe pasi ke vdekur fizikisht, mjafton të jesh i lirë. Ai mori plak të rënda nga ky aksion dhe ndërroi jetë në qytetin e Bajramcurrit, ku edhe u varros. Pas luftës me një ceremoni fetare, u rivarros në varrezat e dëshmorëve, në vend lindje, në Viti. Bashkadhjetarët e tij, duke marrë shembull nga guximi i luftës për liri i Hoxh Jonus Zeinullahut, i kanë ngritur një përmendore atij dhe dëshmorëve të tjerë. Sot në Viti, emrin e Hoxhës e mban shkolla e mesme teknike, si dhe rruga pranë këshillit të Bashkisë Islame. Ati i janë akorduar çmime mirënjohje dhe dekorata, si dhe shpallur dëshmori kombit. Zoti e pasdërguar në xhenet këtë Hoxh, patriot dhe njëri i madh, që dha jetën për liri e pavarësi.